Ka nisur sot muaj i shejtit Ramazanit për gjithë besimtarët muslimanë në mbar botën. Për një muaj çdo ditë ata nuk do konsumojnë ushqim ose pije, duke nisur që nga lindja e diellit e deri në perëndimin e tij. Libri i shejt Kurani e përcakton agjërimin si një nga pesë shtyllat kryesore islame, simbol i sakrificës. Në kuadër të muajit të shejt edhe myftinia Shkodër do të organizojë një sër aktivitetesh, por do shtrojë edhe iftare për njerëzit në nevojë. Në radhë të parë, me zemër të mirë Ramazanin për të gjithë besimtarët, edhe qytetarët e Shkodrës, edhe të kretë trojeve shqiptare. Patjetër që jemi shumë të gëzuar që na mritja Ramazani, edhe e kemi prit prej kohësh. Ramazani nuk është thjesht një muaj, por është një stin e adhurimit, e bamirësisë, e solidaritetit, e paqëndrimit, e harmonisë, e vllaznisë, dashnisë që rritet edhe përhapet mesin e njerëzve në përgjithësi, duke nisë nga familja, në xhami, në rrugë, në çdo ambient ku jemi edhe komunikojmë me njerëzit në përgjithësi. Patjetër që në kuadër të muajit të manushëm të Ramazanit, myftinia Shkodër ka programu aktivitete të larmishme edhe në fusha të ndryshme, dhe më thanë nga gjallërimi i xhamive, tek ndihmesa e njerëzve në nevoj, këtë ndryshe njëtë si muji i skamnorve edhe muji i nevojtarve, tek aktivitetet me rinin, me fëmijet, konkurset e ndryshme, që shpresoj si do të japi një ngjyres edhe ma të bukur Ramazanit të si vjeshëm në qytetin tonë. Me fty i Shkodrës imam Mohamed Cytari thotë se pozitive është fakti se shumë të ri po i drejtojnë besimit dhe prania tyre në xhami është e lartë. Shikoni, muji i Ramazanit është muji i dritës, edhe ne mëra me kemi nisë me dritë Ramazanin në Shkodër. Xhamit janë të zbukurume, janë të ndryqume, edhe pa tjetër që përtej zbukurimit të xhamive, ajo që e jep atmosferë këti muji është prania e të rinjve në xhami, edhe jam shumë i gëzuar se mram nga raportimet e imamve dhe edhe stafit tim, xhamit kanë kënë të mushuna me djemtëri në veçanti. Pa tjetër edhe mosha e thyrë edhe mosha e tre, si që i themi, ata janë zotni tonë, edhe janë babadarët tanë, edhe i kemi në bebe të synit, edhe jemi të urdhnum për t'i respektu dhe për t'i dashtë. Por kur i shohim xhamit të mushuna me djemtëri, edhe kur ndëgjojmë zhurmat e fëmijëve në xhami, që shpesh na trazojnë, pa tjetër që kjo është atmosfera ma e mirë, edhe si hariqi ma i mirë që ky muaj ka nisme kam të marë për gjithë të cilin për nesh. Çdo vit për Ramazan, miliona musliman në gjithë botën agjërojnë për 30 ditë. Përveç pastrimit të shpirtit, agjërimi mbahet për të solidarizuar me të varfrit për të ndarë ushqimin me to. Gjatë Ramazanit, besimtarët kërkojnë falje për mëkatet, luten për ndihmë ndaj të këqijave dhe përpiqen të pastrohen nëpërmjet vetë përmbajtjes dhe veprave të mira.